me grupin e shoqërisë kulturore, artistike, Ardhmëria, cilët sollën një atmosferë jashtëzakonisht më këndshme këtu. Besoj më mirë se kaq do ta kishim filluar asnjëherë, apo jo? Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në natën finale të festivalit mbar kombëtar Nodën e Malësisë së Gjakovës, ku edhe sonte si në natën e parë do kemi kënaqësinë të ndjekim grupe të ndryshme kulturore, artistike dhe këngëtar nga të gjitha trevat shqiptare. Me një përkushtim të madh juria do të vlerësoj gjithë artistët të cilët u ngjitën në skenën e këtij festivali. Kam nderin që sonte ta falenderoj mjeshtrin e madh, të cilin festivali e dekoroi e nderoi me titullin President Nderi i Përhershëm. Fjala është për zotrin Ali Mulaj.